hiçbir hediye toplamıyorum. Mirëmëngjes. Unë jam Marinela dhe mirë se erdhët në kanalin e Bruna Marinela. Përshëndetje miq, mirë se erdhët sërish në kanalin ton. Është ora 5:55. Unë sot do tentoj të vi në Shqipëri. Ka qenë një javë shumë e stresuar, jam mbushur plot me puça, pavarësisht se tani jam ngjyrë dhe nuk kuptohet, sepse isha në disë dilemës të vi, mos të vi, çfarë të bëj, vi, mos vi. Kë nuk kam pyetur, kur në cilën derë nuk trokita, që të më jepni një lajm të saktë nëse unë lejohesha të vi në Shqipëri apo nuk lejohesha sepse atë kartën gjermane kam humbur. Dhe si përfundim, më dërgoi një email një police nga Memingeni dhe më tha që po ti lejohesh të shkosh sepse ke pasaportën. Ajo më ngrofi pak zemrën dhe thash ta provoj. Do e provojmë sot dhe do nisemi për Memingen tani. Uroj dhe shpresoj që Zoti na ndihmoj dhe goca që do jetë në sportel të jetë me nerva të mira dhe të më lejoj që të ikim në Shqipëri. Në të kundër nuk do vim. Të shi të qofim. Tani do marrim trenin nga Erlangen në Myni dhe pastaj Myni me Mingen. Po nisemi. Die Klasse in Abschnitt C und E. Vorsicht bei der Einfahrt. Tani do marrim trenin, po e presim. Sa po arritëm në Myni njerëz. Edhe sa shora tani? Ora është gati 8:30. Edhe kemi këtu 20 minuta kohë, do presim këtu në Myni për trenin tjetër, kështu që do pim një kafe. Unë saltin e pi, apo do pi zënë tjetër? Do pi zënë tjetër, e sigur saltin është gati të haj kafe, në të pi. Sa u lodha. Kafe t'i blem, ma bëri jo ekspres, ekspresi ta shumë nasaj, kur ajo më bëri mua kafe turke, kafe amerikane, disa e kam bushur altin, uroj që tjetë e mirë, se dy sheqera, unë s'mora më sheqera. Bravo. Kur e ke burin të mirë, dhe ti e hëngrë pjesën të ndë, pra i të lej gjithmonë një kafshat që ku të marrush kafen, mos ta lëshkojën me kafe. U që në thoni në një që, bëjmë pak më abet se të ke video jam. Unë dhe Altini jemi dy pole krejt të kundur të po krejt krejt të kundur të. Unë të gjoj kur muzik, kur e të ti ku ose të vendos ku fjet pas i herë. Për farë bën Altini? Unë nuk e ti nuk e kotë së pëtoj do të që mund vendos të ku fjet anje të gjoj muzik edhe mos të flas, mos të bëjt i qka. Fjet në shtë. Sa po zbritëm në Memingen, më ka zënë treni dhe po më vjen për të gjellë. Njëri t'i shkoj prapë në banë ose e piu shishen e ujt nga i natë. Ajë ti mo, se e ke më kolaj o altin. Oh, nëne, oh, i zio, u mirë femër si sa ma shkullë, së ngre shumë valigje. Të shohim që partë unë në tonë. Kam një besi që edhe mund të mos më lënë, por hajtë më për të ndova fatin. Si të prit Gjermani. Mirë se erdhi në botën e përradhës, në shtëpinë e mbretërve, njerëzit që dëshirojnë natyrën. Në ndërkohë presim akoma në radhë për të bërë check-in-in. Edhe njerëz si përfundim kaluan, ma doli edhe në rastisi një djalë shumë e mirë aty tek verifikimi i pasaportave. Më lejoj, qeshi me gjëra që i thason, normal. Pastaj dash dokumentat dhe ishte çdo gjë në rregull në moment. Por 10 minuta më vonë, kur shohim një polic këtu në terren, po kërkonte dikë. E kë po kërkonte? Normalisht ti. Normalisht mua, dhe pse po më kërkonte? Ta dini ju. Filloi zemra ime të rrifte pam, thash mos, vajta ju thash dhe atyre tjerëve që kaluam. Po më kërkonte mua sepse tek dokumenti që unë kam marrë në Gjermani më kam bërë njëherë gabim. Ai djali ishte i ri dhe në vend ai ka shkruar atje për domethënë që karta më ka humbur, po kishte vend të dhënat e pasaportës. Edhe erdhi ky shkreti i thotë, po mu tha ndalin sistem sikur të ka humbur pasaportën, ti tha jo, fen kalcitit. E thashë një omër shok.
Më ka humë pas Afentalti, por më ka bërë gabi ma i dhe unë kam shku ka marrë një të dytë atje. A, ta në regu, në qovë se është ashtu, ta je në regu, i ta shë shikoje prapë të lutë e më lërë t'ikin në Shqipëri rahat, por ta shme rëndësishme për mua është të vi prapë në Gjermani. Ta mëse britë mëndje, ta se do vish rëndësi ka ta do shpigosh atyre, ta gjëndje, edhe do vish ta se s'bën. Edhe ta një përpresim të, ta një, do njësemi. Ta një do futurojë. Erëtëm? Kështisht jemi në mes dhe nga dera, por në dritare nuk jemi ne. Ise si do mundohem filmoj pa ta një, po të arim në dera. E ndërruan vëndin, sepse kishte vëndet të lirë dhe e kaluam të dritare. Qa bërna e tini? Vendos kufit se kur unë jam vetëm këtu në avion dhe rri vetëm. Ti gjo muzikë të kohë. Në mesët që është sa që shkasin në anglisht, italisht, gjemanisht. Sa shqiptarë që i kërë nësi kërë dhe në Shqipë. E gjë e mirë ishte ishe me Wizin, kishim stewardesa shqiptare. Nisja është gjëja që urejim ose të e për një tani në avion, të lëvizit që të bëj avion dhe i sa të marri rrugën e dorë. Rripat e sigurimi, ta i thënë ajo. Pa thënë ajo hapini, tani do të dojnë ufta. E koni tani, 3, 2, 1, fillon. 3:20 p.m. Please remain seated. Rripat e sigurimi, we would like to welcome home. Ullur me rripat e sigurimi të mbërë të dhe. Akoma. Ngritë. O zot, o zot. Okej. Të gjithë njerëzit presin tani në këmbë, se normalisht nuk është mbledhur akoma sinjali që duhet të ngrihemi. E, po ti sigur s'do puthje njerim. Qo maskën se të një gjithi koronë të cilin. Këta thova unë. Por, Bruna nuk na erdi. Se ke për mirë, Bruna. Është në punë. Njërës Bruna nuk ardhë, kështë që mos të surprizoni, unë e dija. Ma di thash, mos më bëna një surpriz, po jo, se është në punë e shkreta. Por nesër do takohemi. Dhe erdhëm në Durrës për të pirë kafe dhe të shiojmë anës detit, mi që nga ka munguar. Ndërkohë, të unat vatin në vratë marim, e që atëm kemi njësë harëva? Suflashe, mish patate selskosit. Dhe ju prezentoj këtu me kunatën ti, Lorenën, me më trusin. Qa bërë shqiptari kur vjenë në Shqipëri? Sa shkel në Shqipëri? Qfar ha? Ose bërek? Ose suflake? E qëfar në ka munguar tjetër e dyta përveç suflashes? Një ekspresi në Shqipëri! 1, 2, 3.